përballë të gjithë. Kur ajo, ky djali kaloi dhe i tha fjalët e fundit, asnjëri nuk i tha, "Ë, ç'o po bën?" Asnjë. Jo se e pëlqen loja. Asnjë. Asnjë si tha. Një femër që shkon kryen një mashkull tjetër në situatë. Francesca me pasionin janë tjetër. Francesca është tani më e ulur. Nuk dua të flas për atë. Nuk dua të flas. Situata është çuajt, është. Ndodhi një gabim, të cilin meriton të pranoj. Janë tu e zgjidhë, tash. Po çesa unisha, unë të rregoj për të tretë vendin më shumë patetizëm. Se patroni ishte i trëmbur nga ajo që po dëgjonte. E këto janë ato femra që fusin në sherr, dy shok, atë po më të vogël, të shkurtër dhe të gjatë, të sa po ja tha kjo. Pa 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 pa. Ai ishte një gest, domethënë se i japin, i japin dhe nuk i llogarisin pasojë. Feminizmi, ëh, në emër të ku diun çfarë. Ja se do filloj nesër në fakt. Anonizmi të titizmit, nuk e di të çfarë gjëje, por një gest i tmerrshëm fare. I tmerrshëm. Hipokrite. Asnjëri vetëm unë ja kam detyrë të vëmë mendje. Detyrë që ti do të shafatonë çetso. Sa më ra dy ti? Po, ai e zgjidhi ai me përballjen fizike. Ai me përballjen fizike e zgjidhi. E bëri ai e zgjidhi direkt. Lan nam lan. Hipokrite. E dëgjuan atë ditë se çai bëri ti, da askush si ta e çai të bë. Po. E kupton? Sa bëhet? Ajo tjetra s'njep të leje mua, të sinë të situatë, mos komento. A tu si janë putë gjithë të unë e kjo. A tu janë një putë hipokrite. Fare, fare, që me imë të njësa gjërave të shumë të rëndësishme, po bërë një gjithë skandalose të gjërë. Dele. Edhe di që nuk përqen tjetër, kjo ndarja e gjinive. Kjo nuk është feminizëm. Kjo është të ullës tjetërin. No, no, kjo është të ullës tjetërin. Edhe i tash legionës. I tash legionës, mos ma adhe këmë të feminizmi, se kjo është një rinë në feminizmi. Egla, nëse kjo, nëse ajo se kishohi, absolut, s'ki s'ki s'bu kur gjo. Edhe kjo e kishit rrype, kanë drejt me buqë shtu. Kanë drejt me buqë shtu. Nëse ajo s'ki sërnu absolutishtit. Nëse ajo se kisho kur, kjo e kishit rrype, kanë drejt me buqë shtu dhe të tjera. Dija, ka gjesti... Nuk po justifikojmë. Jo, po justifikojmë. Në kontekstin ku jemi, në pozicionin që jemi, nga familja që vjen, nga edukata që ka, nga pozicionin që ka në shoqëri, nga kontributi që jep etj. Ai gjest, më... E gja, ta them dhe fundit, unë profesionin tim ka pa edhe vrasës si knerën për para dhe pyetem, pse e bërë? Edhe fillon ai shoku, pam, dhe ti në bazë të asaj që thot, ai ti jep një dënim, apo jo? Apo jo? Sepse për mua objektivisht do gjë shkak pasoj. Asaj vazhdis po ta them prap, ja kam tërhequr unë personalisht vëmendjen. Çfarë po bën? E kam parë dhe këtë djalin që thjesht ka kaluar dhe nuk i ka thënë gjysë të fjalës. Dhe tash meritoni kujdes sepse ajo nuk të do në shtëpi sepse ti e pengon për sërse. Jo, unë kam dy javë që them për ikën, po po më thon pse se ajo është pozitive. E, se gjikun gjistin e rikes, që i tha kur dalim jashtë, ku me dvesh me fustan. Aso është kërcnim? Aso është kërcnim? Janë bërë një tuk tur. A është kërcnim që ky? Kur dalim jashtë, ty ka me dvesh fustan, i tha. Se s'po gjikun? Ashtë femër. Po jemi njërës me një vatë pare, dhe përveç se janë tu e provoku e tu jartë të fyra e është. O njërës, hafë. Po, krejt e zonjë, o moralisa, se e provokoni ku s'keni në nojt? Se e provokoni? Qajnë pastaj. Se thash buju, kejt me rëndë të shkoni të kojtër, që e vërte tu tapet që ju thash para 3 dita, i thash rikes me ty të grimi. Mo se provokoni, thash se kthejnë të kojtë. Qështu po si viktim tani? Rikes e thash. Edhe rikja po konë mas 3 dite. Por që po bën viktimën se kuptoj kur është ndërgjeshme që e ka shtyrë vetë situatën deri këtu. Për laf e grash janë vra burra më. Hipokrit. Njërës hipokrit. Moralista. Ani, më tha më e rjolla dhe kujtë pithu moralista. Ty më dhe ti qabone me halve, në mytë. A i tjetëri me eglën, a i tjetëri ka eglën, a i tjetëri me brekë, a i tjetëri e ka thonë po thëmë bëth. Më mbaj me dorë, ajde më mbaj me banjo. O, zot, uroj vetëm të dali biseda në basë prajmit, që se janë të gju... Po këtu këtë flesë më rejanë? Në basë prajmi të kaluar, ajo goca qasi ka thënë kur kemi qenë ullur në divan duke pirë verë ti djalit dhe kjo vesh ka kaluar. E kam dëgjuar vetë. Sora, në ne.